Atë zgjedhje si pasi kryen identifikimin elektronik, afrohet tek ekrani votimit, shtypet butoni i votimit nga komisioni dhe zgjedhësi i shfaqen subjektet për votim. Zgjedhet subjekti. Zgjedhet kandidati. Shtypet butoni voto. Dhe kemi mundësinë për të ndryshuar zgjedhjen, për të kthyer mbrapsht ose për të vazhduar printimin e fletës votimit. Në dritaren e printerit shikohet zgjedhja dhe zgjedhësi ka mundësi të konfirmoj ose të kthehet mbrapsht. Konfirmon votën dhe vota printohet dhe hidhet në kuti. Kaq është procesi.